Bosi shqiptar i krimit që mbushi Britaninë e Madhe me kokainë mund të lirohet vite më herët në bazë të një marrëveshje transferimi për të lehtësuar krizën e mbi popullimit të burgjeve. Erald Mema, 39 vjeç, i cili u dënua me 25 vjet burg për rolin e tij në operacionin enorm të kontrabandës, do të vuajë më pak se gjysmën e dënimit, pasi do të transferohet në një burg shqiptar ku do të ketë akses në një dhomë për bashkëshortët. Ai është një nga gati 40 kriminalët më të rrezikshëm të Shqipërisë, të dënuar në Britani dhe të zgjedhur për të vuajtur pjesën tjetër të dënimit në vendin e tyre. Sipas një marrëveshje në të cilën Britania e Madhe po i paguan Shqipërisë më shumë se 4 milion funte për të rikthyer ata. Mema u dënua në gjykatën e kurorës së Oxfordit në vitin 2018 për kontraband kokaine me vlerë miliona pound në Mbretërinë e Bashkuar, si bosi një grupi të krimit të organizuar për të cilin gjyqtari tha se përfitoi masivisht nga ai që ishte një operacion i madh droge. Ai u transferua në një burg të sigurisë së lartë në Shqipëri sipas një marrëveshje të krijuar për të trajtuar mbi popullimin e burgjeve, duke e lejuar deri në 200 nga kriminalët më të këqij të Shqipërisë, përfshir vrasës për dhunues dhe baron të drogës, të përfundonin dënimet e tyre në vend. Sipas marrëveshjes, dënimet e dhëna për kriminalët në Mbretërinë e Bashkuar duhet përputhen me politikën penale shqiptare, e cila mbart vetëm një dënim maksimal prej 15 vitesh burg për tregtarët e drogës si Mema. Nëse do të kishte mbetur në Britani, do të lirohej në gjysmë të dënimit 25 vjeçar. Megjithatë, transferimi i tij do të thotë se ai mund të shërbejë vetëm 10 vjet, nëse ekuivalenti shqiptar i bordit të lirimit me kusht i jep atij lirinë sipas avokatit të tij. Në Shqipëri të burgosurit mund të përdorin dhomat e posaçme në burg deri në 4 orë në muaj për të kaluar kohë me partnerët e tyre, ndryshe nga Mbretëria e Bashkuar ku vizitat bashkëshortore nuk lejohen. Përparësitë e tjera përfshin pakojavore me ushqime dhe rroba nga anëtarët e familjes, ambiente personale, gatimi dhe leje deri në 7 ditë për sjellje të mirë. Skema e transferimit të burgosurve me Shqipërinë u lançua për të reduktuar numrin e të burgosurve të huaj në Mbretërinë e Bashkuar si pjesë e masave për të trajtuar krizën e mbi popullimit, mes frikës së burgjeve mund të mbarojë hapësira. Më shumë se 10.000 shtetas të huaj, 1/8 nga totali, mbahen aktualisht në burgjet në Angli dhe Wales, me shqiptarët që përbëjnë kontingentin më të madh me 1323 burgosur aktualisht. Qeveria e Mbretërisë Bashkuar jep Shqipërisë 5 milion euro për të paguar për rinovimin e burgjeve, sigurinë shtesë, punëtoritë, pajisjet rehabilituese dhe trajnimin e rojeve. Kjo vjen mbi 36.50 euro në ditë për të burgosur për të gjithë kohëzgjatjen e dënimit të tyre, të cilat Ministria e Drejtësisë vlerëson se do të kushtojë 4 milion pound në vit nëse transferohen të 200 të burgosurit më të rrezikshëm shqiptarë.